ish kryeministri i Kosovës Agim Çeku është marrë sot në pyetje nga dhomat e specializuara për krime lufte në Hag. Çeku, ish komandant i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë çelërimtare të Kosovës, është ftuar në cilësinë të dyshuarit për krime lufte. Sot para gjykatës së dhomave të specializuara do të dalë për herë të parë ish prori UÇK Salim Mustafa në ndryshimet për kryerjen e krimeve të luftës gjatë vitit 1999. Mustafa është arrestuar në 24 shtator pasi ishte konfirmuar akt akuza për dyshimet për kryerjen e krimeve të luftës.